Zvoglimi i dëmit apo harm reduction, siç njihet gjerësisht, është një koncept që përshkruan një sër masash të marra për zvoglimin e dëmeve të shkaktuara nga veprimtari që mbartin rrezikshmëri. Një shembull i qartë do të ishte industria automobilistike. Drejtimi i makinës në krye të herës renditej potencialisht si një veprimtari e rrezikshme. Por me kalimin e kohës, vet industria paraqiti ndryshime për të rritur sigurinë në rrugë. E kështu, u ul ndjeshëm numri dëmtimeve për aksidenteve rrugore. Por gjithsesi, ende ka rrezik për humbje jete. E njëjta strategji përdoret edhe në fusha të tjera, si duhanpirja apo përdorimi i drogave. Pra, harm reduction apo zvoglimi i dëmit është një përkufizim i cili përmbledh qasjet e paramenduara për shëndetin publik në zvoglimin e pasojave negative nga përdorimi i lëndëve të ndaluara, ato narkotike, alkoolit e të tjerë.